Sakt. Do të thotë, në mars të vitit 2020 e ka ndru buxhetin e bomb vitin 2019 edhe i ka heqë kret. Në prill të vitit 2021 e ka ndru buxhetin e votuar për 21-ën në 20-ën edhe i ka heqë kret. Edhe ka vazhdu edhe për vitin e ardhshëm shembull ta marrim, janë buxhetuar 6 milion për rrugën Gjakov Dolc. 6 milion nuk mjaftojnë as me i kry urat, si në disa urat më ba. Këtë është ajo, po para 2027-ës nuk parashijet. Kur gjon nuk bëhet, edhe tashti, para mendoni ju, nëse dikush me të vërtet, po shprehem kështu më falni, nëse janë ninë për një populat, nuk e len ashtu, për shkak se Gjakova po mbetet shumë keq. Ma keq se cila do komun tjetër, për shkak se edhe distanca që e ka Gjakova dhe në krye qendër ku bëhet edhe biznesi dhe puna dhe administrata, është ma gjata prej komunave të mdoja, jo ma gjata është. Mas Leorgu, ma Leorgu se cila do komun tjetër. Edhe ta që kemi një 30 km, i cili është tepër shumë problematik, tepër shumë problematik. Nëse ju kishë një bile pak për ato 23-4.000 vota që i kanë marë në Gjakovë për zgjedhje nacionale, e kishin kryu atë rrugë për 4 vjetë, është një mandat i pilot. Ta shumë për e them kështu, bugjeti viti 2020 është bo prej Albin Kurtit, bugjeti viti 2021 o bo prej Albin Kurtit, bugjeti viti 2022 o bo prej Albin Kurtit, bugjeti viti 2023 o bo prej Albin Kurtit, bugjeti viti 2024 o bo prej Albin Kurtit, kjo që po përfundon, edhe bugjeti viti 2025 o bo prej Albin Kurtit, 6 bugjete, 6 vite, shkatrim. Shkatrim për ekonomin, shkatrim për infrastrukturën, ngecje totale në investime kapitale, këtë këto kanë ndodhë, edhe unë veç i lusë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës me po, për shkak se pushtetet nuk ekzistojnë për hirë të pushtetit, kur kush nuk vjen në pushtet, për me qenë në pushtet se i ka sy të bukur, ose për i pëlqen dikuj, po votohet për me kry diçka, për me qu venin prej një pike një pik malargë, për me përmjësu gjithmonë, se as kush në historit njërzimit nuk kam rrinë as një vend botës me i kry krejt punët. Kërkush nuk më rrinë. Edhe ata që i kanë majt ka 40 vjetë pushtetet, s'kanë më rrinë me i kry krejt punët. Mirë po e qënë prej një pike, një pike në tjetër, e bënë gjithmonë pak ma mirë. Kuran Murati po thotë 20 vjetë ka pas shkatrim. Kjo është turpi Zotit. Besoni, për ju të regojnë... Nuk po thoni 6 vjetë shkatrim? Unë për ju thomë, e kom thonë në studio tjera. E kom thonë në studio tjera. Besoni që për ju thomë, që po voli shumë sincerisht. Jo vetëm që është absolutisht e pavërtet që Kosova është shkatru për 20 vjetë, se Kosova në vitin 99 ka qenë krete shkatrume. Jo vetëm me infrastrukturë shkatrume, edhe të mbetun me infrastrukturë prej viteve 70, edhe ajo e shkatrume, po e shkatrume institucionalisht edhe socialisht, po e quj kështu, në aspektin social. Nuk kemi pas as institucionet zgjedhura, as metoda, as polici, as gjykata, as prokurori, a më kurgjo, as institucionet pavarura. Mediat kanë qenë të shkatru me kret, disa kanë punu prej veneve fqinje, s'kemi pas, kurgjo s'kemi pas. Praktikisht, Kosova ka qenë një grumbull i njerëzve në një teritor me u gjetë disi. Për 20 vite, deri sa ka ardhur Albinin pushtet, jënë bu shkolla, ujësjellës, autostrada, impiantet trajtimit ujnave të zeza, polici, ushtri, administrat, media, gjykata, prokurori, institucionet pavarura, trupat pavarura institucionale. Këtë shteti është ndërtu deri aty, sa Albin Kurti me i fitu zgjedhjet edhe me e marë një mekanizm plotësisht funksional, që s'ka ekzistu. Kjo ka ndodhë. Tash, që ka të ndodhë tash, mundet një duk dikuj që unë po shkojnë skojnë tjetër, dhe po thëmë që o ka shkatruhet, por besoni diçka, ekziston një norm që ma...